Zotëri Memishi, përshëndetje dhe ju faleminderit shumë që ndatë kohë që të ju intervistojmë. Ju faleminderit edhe juve që gjetët kohë që të intervistoni, do të thotë, kandidaturën tonë në komunën e Tarcës. Atë do të fillojmë nga ajo se cila ka qenë është dëshirë personale apo ka qenë kërkesë e banorëve që ju të kandidoni për komunën e Tarcës, apo të themi më saktë se përse Tarcës i duhet një kryetar si ju? Them drejt, dëshirë personale nuk është as pak, pasi që unë edhe aktualisht jam drejtor në Biron për Zhvillim Barabart Rajonal, dhe kjo më ka bërë dhe më ka inkurajuar që përvojën time atje në institucionin qendror, duke u bazuar në atë se Biroja për Zhvillim Barabart Rajonal është e shtrirë në gjithë Republikën e Maqenisë Veriut dhe investon projekte kapitale në komunat urbane dhe rurale edhe në qendrat rajonale. Kjo ka qenë një shtitje e madhe që jo shumë nga ana ime, por kërkesë nga ana e qytetarëve që unë t'i prik kësaj gare në komunën e Tarcës, pasi që ndoshta ata shohin një shpresë të fundit në komunën e Tarcës që do të bëhet rikthimi i institucionit si komunë që të nisë të funksionojë për gjithë qytetarët i barabartë. Cili është ai vizioni juaj që t'jeni kryetar, domethënë, në Tarcë? Vizioni im si kryetar komune në krye të komunës është i qartë dhe i ditur gatimon nga gjithë qytetarët. Qëllimi im si ekip nuk do të thoja në asnjë moment që unë, sepse ne jemi një ekip i tërë i cili kemi filluar dhe kemi marrë seriozisht këtë garë që ta transformojmë me gjithë institucionin e komunës, njëherë duke filluar nga transparenca që duhet të jetë e qasshme të gjithë qytetarëve dhe gjithashtu duhet të kemi projekte konkrete para banorëve dhe duhet të realizojmë ata projekte të cilat edhe tash janë në përpilim sipër nga ana e qeverisë të cilat kanë kaluar, po gjithashtu me fokus të veçantë që ne do duhet ta vazhdojmë këtë ritëm dhe do duhet ta difishojmë sa më shumë që komuna e Tarcës të zhvillohet në mënyrë të barabartë, po pse jo edhe më shumë se komunat e tjera. A mund na thoni se cilat janë disa nga projektet të cilat i keni paraparë ju që nëse zgjidheni kryetari i komunës së Tarcës i nevojitet kësaj komune më saktë? Realisht kemi shumë projekte të cilat i kemi në plan për t'i realizuar. Parimisht jam i thirrur në atë që të mos premtojmë shumë, pasi që qytetarët janë shumë të zhgënjur nga premtimet e kaluara dhe që kanë ngelur vetëm në letër. Ne jemi qasur këtij drejtimi apo kësaj udhëheqësie të cilët do ta marrim në krye komunën, që të gjitha ata premtime dhe të gjitha ata projekte të cilët i kemi në plan, ti projektojmë apo ti ndërtojmë, do duhet edhe ti realizojmë që të jenë të prekshme për qytetarët dhe të jenë në shfrytëzimin e tyre. Një nga projektet elementare do të jetë ajo që qytetari duhet të ketë qasje për herë të parë me komunën apo me institucionin, gjë e cila fatkeqësisht ka munguar në komunën e Tarcës ndër vite, sepse ka qenë të themi një komunë e cila ka qenë e mbyllur dhe nuk ka pasur as shumë qasje për qytetarin e lirë. Duke filluar nga transparenca llogaridhënia, numër 1 që ka një problem afatgjatë të cilën ne jemi në kohën e digitalizimit dhe të rrjeteve sociale, nuk ka qasje apo në shërbimet e tyre, nuk kanë qasje në t'i marrin shërbimet online nëpërmes faqes së komunës Tarcës apo edhe shërbimet tjera të cilat siç janë në urbanizëm, tatimi edhe gjitha shërbimet komunale të cilat i ofron komuna e Tarcës. Në këtë drejtim do të thotë jemi të thirrur që kjo do të jetë pika e parë, edhe pika tjera të cilat jemi fokusuar në theks të veçantë, në sferën e arsimit, në sferën e sportit, të kulturës, edhe të gjitha atyre problemeve të cilat i tangojnë qytetarët me vite, sepse janë banor i këtij vendi dhe i ditë gjitha problemet. Problemi kryesor e kemi në shumë vende me ujin e pishëm, fatkeqësisht në disa vende të cilat kemi sasi të mjaftueshme nuk arrim të sigurojmë cilësinë dhe në disa vende të tjera ku nuk ka, ku mungojnë të dia dhe cilësia dhe sasia, ka do të thotë atë ekspertë të cilët i kemi angazhuar dhe do duhet të gjejnë zgjidhje sa më afatshkurtë. Nga shpallja e kandidaturës suaj për kryetar komune, keni pasur mundësi që me qytetarët të bisedoni, t'i dëgjoni probleme mbase më kryesore që i kanë pasur. Cilat janë premtimet që u keni dhënë atë dhe që premtoni që në momentin që do zgjidheni si kryetar komune, do i realizoni? Premtimi i parë që ju kam dhënë gjithë banorëve, të cilët gravitojnë në komunën e Tarcës dhe në takimet e shpeshta që i bëjmë me ata, ka qenë që puna im, do të thotë si vlen apo si kandidatura imja, fillon nga 9 tetori, nuk përfundon aty me datën e mbylljes së kutive, ku zgjedhim edhe të jemi të paqasshëm dhe të pa arritshëm direkt të qytetarit. A dita andej ne do të jemi çdo ditë me qytetarin. Ne edhe tani kemi filluar një bashkëbisedim me çdo bashkësi vendore, sepse funksionojnë bashkësitë vendore në komunën e Tarcës gati se çdo fshat, dhe nga kërkesat e atyre dhe nga nevojat elementare të çdo fshati,
ne jemi në përpilimin edhe të asaj platforme, do të thotë që duhet nesër të realizojmë të gjitha ata pika me gjithë ata të fshatat të cilët i kanë nevojat elementare. Besoj që kjo do të jetë shumë e mirëpritur, e shoh edhe atmosferën pozitive që është në terren nga gjithë ata banorët që na takojnë, do të thotë shpresë të vetme na shohin neve dhe besoj që këtë nuk do t'i zgënjejmë asnjëherë të gjithë banorët e të ardhës. Ju faleminderit shumë për këtë. Faleminderit.